Më pyeti një mik, çfarë të bëjnë të dielën? Ti ke 2 zgjidhje, i thash. Bojkoto zgjedhjet dhe shko në plazh, qëndro në Tiranë dhe voto partitë e reja. Të dyja janë opsione të mira, sepse rezultati më 11 maj nuk ndryshon pasi gjithë Shqipëria e di kush fiton dhe kush humb, por nëse duam të projektojmë ndryshimin politik në 2029, duhen votuar partitë e reja. Më 11 maj nuk vendoset kush do qeverisë Shqipërinë, por përcaktohet ardhmja e opozitës dhe prognoza e zgjedhjeve 2029. Nëse më 12 maj do kemi vetëm 2 fitues PSPD, atëherë Shqipëria futet drejt fatalitetit dhe Edi Rama do jetë njeriu më i interesuar të mbajë Berishën si faktor kundërshtar deri në zgjedhjet pasardhëse. Shqipëria po përjeton një moment historik dhe 9 partitë e reja kanë disa avantazhe që nuk i kanë pasur partitë e reja më parë gjatë 35 viteve. 9 partitë e reja kanë aleat Spakunit, i cili ka shkatruar gjithë strukturat kriminale brenda partive të vjetra PSPD LSI. 9 partitë e reja kanë aleat media dhe rrjetet sociale, kur më parë partitë e reja nuk kanë pasur kaq akses mediatik dhe network nga rrjetet sociale. 9 partitë e reja kanë sot votën e diasporës, ku 250.000 emigrantë do votojnë dhe nuk kanë pasur mundësi më parë. Vota për Ramën apo Berishën na mban ku jemi ose na kthen në të shkuarën. Shqipëria sot ka alternativa të reja përtej listës së servilëve që fut Rama dhe Berisha. Parlamenti ka nevojë për Erald Kaprin, Endri Shabanin, Adriatik Lapajn, Arlind Qorin, Agron Shehajn, Elena Kocaqin, Kreshnik Osmanin, Pano Sokon, Ferdinand Dervishin apo Dashein. E diela po afron dhe shumë nga ne jemi dyshues për politikanët e rinj, por gjithsesi ata duhen vlerësuar për kurajon dhe guximin kundër xhaketave të vjetra. Padyshim që 9 partitë e reja gabuan që nuk u bashkuan, por nëse ju i votoni, ato mund sillin ndryshimin e vonuar. Në të kundërt, pas 4 vjetësh do dëgjojmë sërish violinën e Edi Gërnetës për bufin e Kënetës. Vota për Berishën e mban Ramën pas 2029 në pushtet, ndërsa vota për 9 alternativat e tjera na jep mundësinë që së bashku të luftojmë 4 vjet për ndryshimin e madh dhe Shqipërinë e re.